Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Zbulohet partneri i Nevina Shtyllës. Prezantuesja e njohur shqiptare Nevina Shtylla është një nga figurat më të rezervuara të ekranit kur bëhet fjala për jetën e saj private. Megjithëse është shumë aktive në rrjetet sociale, ajo rrallë ndan momente personale, veçanërisht kur bëhet fjala për marrëdhëniet romantike. Së fundmi në rrjetet sociale kanë filluar të qarkullojnë disa foto të Nevina Shtyllës e kapur dorë për dore me partnerin e saj. Fotot janë realizuar gjatë një eventi publik në Tiranë, ku Nevina është parë në shoqërinë e partnerit të saj, duke shkëmbyer buzëqeshje dhe dukshëm shumë të afërt me njëri-tjetrin. Partneri i Nevinës nuk është pjesë e showbizit.